Fëmijët janë grup mosha e cila ka rritur vëmendjen ndaj librit. Nga biblioteka qytetit të Shkodrës Marin Barleti, vijnë të dhëna optimiste mbi rritjen e numrit të lexuesve, edhe pse jemi në sezonin veror. Interesin më të madh në këtë periudhë e ka interesi për libra për fëmijë. Kohët e fundit është vërtetë që prind janë të interesuar dhe po e drejtojnë gjithnjë më shumë fëmijët drejt librave. Kështu që ne shohim që në bibliotekë paraqiten jo vetëm fëmijët të cilët jo vetëm prind të cilët shoqënojnë fëmijët, por nga ana tjetër edhe moshat e tërëta të cilët kujdesen që tek fëmijët të nxisin dashurinë për lexim. Rinia është një tjetër grup mosh, sipas drejtorit Çuni, e cila ka rritur vëmendjen ndaj librit, duket se kanë lënë më njan pak kohë botën e internetit dhe janë rikthyer leximit. Një kategori e veçantë në këtë periudhë janë të rit kanë marrë shkollat dhe i drejtohen bibliotekës për të lexuar tashmë apo i thamon libra jashtë programit të tyre mësimor. Kështu që ka interes mjaft në këtë periudhë nga ana e të rive për të lexuar. Mosha e tretë është besnikja e përhershme e bibliotekës. Është edhe kategoria tjetër, kategoria e cila është po i thamon besnike e bibliotekës, është kategoria e moshës së tretë. Kjo kategori e moshës së tretë natyrisht që ka specifikën e vet për arsye sepse drejtimi i leximit kësaj kategorie janë kryesisht librat historik, librat biografik, si dhe autorët klasik. Interesi i librit është konstant çdo sezon veror, thot Çuni, por ajo që ndryshon është preferenca e librave me tematika të ndryshme që tërheq lexuesin. Nuk është se biblioteka në stinin e verës, po i thamon, bjen e ritmi. Paka shumë ka të njëjtën ritëm, por natyrshëm që ndryshon interesi i lexuesit për atë që ata lexojnë. Zakonisht preferohen librat e ri, të cilët janë në çarkullim, romane, por jo vetëm romane, edhe libra historik dhe memoristik, pra librat që flasin për kujtime të ndryshme. Në përgjithësi, literatura që frekuentohet më shumë është letërsia artistike shqip dhe sidomos ajo e përkthyer. Drejtuesit e bibliotekës saktësojnë një tjetër tregues pozitiv, që është rritja numrit të lexuesve të vegjël, numri të cilëve është gjithnjë në rritje.